Leila Berisha është parë ditën e sotme në shoqërinë e Mevlan Shabës. Madje ajo është shprehur me disa fjalë shumë të bukura për ndjekësit dhe fansat e tyre. Kur isha duke pirë kafen këtu në... Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Televizion më vjen dikush dhe më thot të ka ardhur burri, ndërkohë që telefonin e kthen nga Mevlani. Burri pra të ka ardhur dhe unë qesha se burri im është ky, ndërkohë që Mevlani shprehet është vaksina për ty. Pra, Antonella dhe thot është vaksina nga kavaja, duke nënkuptuar që vaksina është shumë e domosdoshme për jetën e njeriut, kështu që edhe Mevlani nënkuptohet se është shumë i domosdoshëm për jetën e saj. Madje shumë i rëndësishëm. Me sa duket raportet mes tyre vazhdojnë të rriten dhe të forcohen dita ditës, pasi i kemi parë në shoqërinë e njëri tjetrit shumë shpesh. Shpresojmë shumë që fansat e tyre të gëzohen dhe sigurisht të ketë diçka më tepër se sa një shoqëri, dhe këto kunja dhe thumba të cilat vinë në mënyrë të drejtpërdrejtë të jenë sa më reale.